Por nós se tem uma companhia privada, se é uma companhia privada, a refinaria não custa estética. Não custa estética, se é uma privatizar. E por nós se tem uma companhia privada, a cila falimenton, trajtohet nga shteti me asistencë sociale. Ky është detyrimi që ka shteti. Por naftëtarët bëjnë përgjegjës vetë kryeministrin për kompanitë që u solli të menaxhojë uzinën. Kan ardhur, kan ikur. Kto nuk erdhën me dëshirën e punëtorëve të firmat këtu që operuan. Kryeministri ka sjell për dore me radhë këtu dhe thot tani ju keni punë me privatin. Sipas kemi punë me privatin edhe. Dim gjeneve na pyet ne kush vjen, kush ikën. Naftëtarët i kërkojnë të parit të qeverisë të mos i ngatroj me ligën e futbollit. Mos na ngatroj kauzën ton me kauzën e La Ligës futbollit. Futbolli sot në protest, nuk ishin protest, po ishin bojkot. Dhe në bojkot nuk ka qenë sportistët, të cilët janë punëtorë si puna jonë, po kanë qenë presidentët të cilët kërkojnë si pas ligjit e sapet e tyre. Gratë naftëtare janë në ditën e 16 të grevës së tyre të uris dhe gjendja shëndetësore vjen e rëndohet, por ato janë të vendosura që të mos lëkunden nga ftesat e kryeministrit për të lënë grevën e për të ulur në negociata. Ata thonë se nuk kanë besim, da i kërkojnë bisedime pa lënë grevën.